Ondin e dëgjova më herët kur e pe këto në led, tha e katastrofë. Më ktheu shumë vite pas, dhe më thonë, kur unë kanë ndjek ekipin e Ventlindis Elbasanin, 95, 96, 97, në vite që futbolin në Shqipëri nuk i kishte këto infrastruktura. Dhe, më sa kam informacion, Lapi do ndërtoj stadium të ri. Nuk kemi çfarë ta bëjmë. Kogoti. Po, atëherë për një ndeshje do t'i mbyllim syt edhe veshët ta pranojmë, po që është gjuna, domethënë se me sa dëgjova edhe këtu nuk i kam djeg shumë ekipet, nga pak i kam parë, di që Lapi ka një ecuri momentale shumë të mirë, gjithashtu dhe Gjilani, dhe se janë ekipet që luajnë mirë me topin, pak a shumë lojtarë të njohim, teknik, Torasa, Kale, apo edhe nga krau tjetër djalin studio dhe shumë lojtarë tjerë aty që i kemi vënë re dhe luajnë një po i themi tokazi, edhe kjo fushë i penalizon, më kujtohet ishtranjeri i Tiranës, Spanjolli Rubio, që do shkonte një ndeshje me një fushë pa cituar fushën se mbasa ofendohen, edhe pyetën a do fitoni, nëse topi kërcen si lepri, tha, unë do t'iki për gjan, nuk do t'iki për të lejtë futbol. Kështu që ai pak fushë problematike është. Po. Ju jeni edhe menaxher të lojtarëve. A ka ndonjë lojtar në Super League që e keni menaxhu ose është po, në menaxhim? Po, flet për në Kosovë. Po. Për Kosovë. Jo, unë jam i përqendruar në Shqipëri, kam bë ndonjë transferim tek këtu në Kosovë, po jam i përqendruar aty dhe nuk më takon mua që të flas për punën time, po një sukses se kam tani me trajnerin e Kukësit Longo dhe 2-3 lojtar që i kam afruar. Mendoj që ka qenë një lëvizje e mirë, sepse edhe puna jonë nuk ka saksia, ashtu si dhe futboli vetë, por që kur bëhet një diçka pozitive, satisfakcionet janë më të mëdhaja, për më tepër që të marrësh një trajner që 15 vite ka qenë zëvendës, i në familjen Luchescu, Razvan dhe Mircea Luchescu, dhe të vesh një bast, sepse kam vënë bast për te, duke ndjekur nga afër, duke marrë informacione, sigurisht nuk jam një teknik futbolli, jam një menaxher, kam këndvështrimin tim personal. Dhe ajo ide që kisha më parë, u përputh tani në vazhdimsi, për futbolli, i thonë nga maj takohemi, në muajin maj, sepse tani është akoma herët më falë. Se nuk kemi trajner të Kosovës superiore? Kjo për mu është shumë... Se si menaxher nuk e ke marrë një? Nuk është i përqendruar. Po ja, mund ishim për shembull dikur e kam tentuar, profesori vetë e ka refuzuar për arsye ekonomike. Me Debatikun kemi bashkëpunuar kur ishte futbollist tek skuadra e Flamurtarit në transfer. Debatiku se çfarë folën pak, po për mua është një, përveç futbollit, verave që ka pas, karakterin e ka shumë të fortë dhe më ka pëlqyer shumë dhe besoj që do eci shumë edhe në trajner, sepse pak a shumë u bëra në vitin e 13 që me futbolistat, një karakteri është shumë bas në futbol, sidomos në botën e treningu dhe Debatiku e ka tregu karakteri, nuk po flas për çka ka treguar në fushën e bletë, po për disa sekrete pune këshu jashtë fushë, dhe aty tregohet me të vërtet njeriu. Mendoj që duhet të jemi më shumë kërkues në ndaj vetë vetës, mendoj unë.